Përshëndetje miq të dashur të pasdites, sot është e hënë dhe nisim këtë javë me ndryshimin e orës. Kemi fjetur në mëngjes një orë më tepër në fakt dhe ndoshta mëngjesi ynë dhe dita jonë ka nisur me një qetësi më të zakonshme, qetësia e dimrit, por në fakt unë nuk doja ta nisja kështu. Doja ta nisja në fakt me një vajzë shumë energjike dhe për më së fundmi ajo është duke na propozuar dhe duke na sjellë një formë tjetër të para festit. Pra jemi në prag festivalit të këngës në Radio Televizionin Shqiptar dhe me energjinë e saj dhe me lojrat e saj, po gjithashtu do të na tregojë edhe për karrierën, për jetën para dhe pas kamerave, ajo është Ariola Shehu. Mirë se erdhe. Përshëndetje Gerta, faleminderit që më ftove. Shumë kënaqësi gjithmonë që të ndajmë panelet televizive së bashku, po kësaj herë është për herë të parë në fakt për mua që jam e ftuar ajote dhe është kënaqësi shumë. Është edhe intervista parë jona apo jo? E vërtet. Pavarësisht se jemi, kemi kaluar kohë në momente të ndryshme së bashku, sepse eventet apo televizionet, panelet na kanë bashkuar shpesh herë të dyja. Por, ti mua më ke intervistuar, për mua është hera e parë që unë intervistoj Ariola Shehu, ndoshta tingëllon pak e çuditshme. Nuk e di pse, po kisha shumë kënaqësi sot që ta ndaja këtë intervistë me faleminderit edhe shikuesit e Radio Televizion Shqiptar. Të uroj shumë suksese në këtë rrugtim të ri për ty, edhe shpresoj që të shkojë sa më mbar. Shpresoj që të shkojë sa më mbar. Ariola, faktikisht mbiemri yt, Ariola Shehu, një mbiemër shumë i zakonshëm. I dyti më i përhapur në Shqipëri dhe në Kosovë. I dyti më i përhapur, po. Mendoj që ka të bëjë nga Gjirokastra, apo jo? Po, origjina ime është Gjirokastrite. Është Gjirokastrite, okay. Do me thënë gjyshrit e mi kanë lindur në Gjirokastër. Unë kam lindur në Tiranë dhe prindrit po ashtu, po unë them që jam Gjirokastrite. E thua? E them, po, më pëlqen. Në fakt nuk e absolutisht asnjë shenjë që je nga Gjirokastra, sepse kështu nuk e di nëse paguan, s'paguan. Këto nuk e kam idenë, se kemi qëlluar në fakt tek Joan. Por pjesa jote Gjirokastrite, cila është ajo që të ty të letemi që kam betur tek ty në karakter? Shiko, jam rritur në një familje që janë shumë të kujdesshëm përsa i përket rregullit, përsa i përket pastërtisë, përsa i përket ushqimeve të mira. Këto kanë qenë pjesë e fëmirisë time dhe vazhdojnë të jenë pjesë e jetës time edhe sot. Thonë për Gjirokastrit, nuk e di sepse që janë, nuk e di sepse, domethënë ku ka zësh është pa gjë, po thonë për Gjirokastritët që janë kursimtar, dikush i referohet edhe si kërnaz, unë fakt bëj shumë humor me këtë histori, ndoshta edhe një lloj autoironie, po vetë se disa i takon njeriu të flasi për veten në këtë drejtim, po përpiqem që të jem sa më gentile në ndoshta për të ndarit me tjerët. Ndoshta për të hequr këtë stereotip që kanë Gjirokastritët, do detyrohesh në një herë të paguash edhe më tepër dhe jashtë dëshirave të tua. Shikoj, isha më ka bër vaki deri tani Gerta që edhe kur kanë paguar thonë më si Gjirokastritë, po mirë. Po mirë si doni. Nami më mirë syri se sa nami thonë në shpreha. Shikoj, e rëndësishme është ta kesh zemrën plot edhe më e rëndësishme akoma unë besoj është të kuptosh që është më bukur të japësh se të marrësh. Kur jep, ndoshta e ke të dyfisht edhe merë. Është vërtet. Si ka nisur rrugtimi yt në televizion? Kush ta ka hapur derën? Ma kanë hapur një kompani reklamash që në atë kohë hapte edhe një televizion për të rinjt, ka qenë një audicion që mua më solli si pjesë e televizionit, një audicion shumë i veçantë për mua që edhe sot e kujtoj me ndoshta nostalgji, po edhe me shumë dashuri për atë vajzë të vogël që isha unë atë kohë që shkoi emocionuar në audicion, po dha maksimumin e vet, me vërtet motivin ose me filozofinë në mendjen time që ky është momenti dhe kape. Dhe ashtu e bra vërtet, e shfrytëzova momentin maksimalisht. Kemi një reklam. Më pas televizioni, sepse mendoj që audicionin është një televizion. Audicion. Po. Për këtë audicion po flis, ja, do më thënë ishte audicioni që bëra për në televizion, ku shkova me këtë mëndësi. Jo, e kam fjallin për emisionin, për spektaklet, do mendoj pikërisht në atë që ti bën sot, pra, sepse mendoj që qëllimi jutë a i ka qënë. Shiko, nuk e di nëse ka qenë një qëllim në vetvete në atë kohë, ose nuk e di nëse sa e qartë isha unë atë kohë si një vajzë dhe vogël që ku dua të shkoj, ose sa e vendosur isha unë përse ku doja të shkoja, por e kam dashur gjithmonë televizionin dhe mbi të gjitha kam qenë shumë e apasionuar për të punuar dhe për të kuptuar më shumë se sa vetëm të dalësh përpara një kamere dhe të flasësh përpara saj. Kam dashur të di si është backstage, si është të shkruash një skenar, si është të përgatitesh për një program etj. Kështu që u përpoqja të jepja maksimumin tim.
Në atë kohë ndoshta po të më kishte thënë që do bëhesh kjo gjë mbas 10 vjetësh, nuk e di se sa do gëzohesha shumë patjetër, por nuk e di se sa do ta perceptoja vërtet. Po pastaj mori vërtet një dimension tjetër edhe u kthye në profesion për mua, jo më vetëm një pasion, pra nuk ja dedikon askujt si person në ekrane televizione. Hyrjen time nuk është një person i caktuar që të ka ndihmuar. Shikoj, gjithmonë në audicione duhet i pëlqesh dikujt që ti të hysh. Dhe në atë kohë ka qenë një drejtoresh greke në MTV bashkë edhe me Gerta Hetën që i kisha përballë dhe mbaj mend audicionin. Ato ishin përballë me dhe un fillova të flisja ato lajmet e showbizit që kanë qenë atë kohë, e emocionuar, po nuk mpushonte goja. Edhe këtë kisha domethënë timen, nuk kisha ngecje dhe ato më pëlqyen aq shumë sa që në atë kohë më than, s'po themi me 100%, po me 99% ti e kualifikuar për të qenë pjesë e televizionit dhe ashtu ndodhi vërtet, pastaj për të zhvilluar në dimensione edhe më të thella. Studimet e tua kanë të bëjnë me televizionin apo me diçka tjetër? Jo, nuk kanë të bëjnë me televizionin. Unë studiova për 5 vite, pra bachelorin edhe masterin e kam bërë për economics. Në vit të partë të masterit, unë u bëra pjesë e televizionit në atë kohë. Nuk e ke aplikuar fare apo? Jo, nuk e kam aplikuar asnjëherë, s'm ka lënë kohë televizioni. Në këto 10 vite që kanë kaluar, kam qenë e angazhuar çdo vit në ekran, nuk kam për shkëputje, kështu që kjo më gëzon edhe më lumturon se qëndrueshmëria është e rëndësishme, mendoj. Jeta pas kamerave të televizionit. Pra, gjithmonë kemi parë një Ariol që është shumë elekuente, e dashur për publikun, për kameran. Ndonjëherë më duket shumë natyrë ftohtë Ariola, nuk transmeton shumë nga jeta jote. Dhe jam shumë kurioze të di se si mund të jesh. Që ta mendosh Gerta, me ty kam qenë shumë e ngrohtë. Dhe që shumë të thonë njerëzit e tjerë. Nuk e kam për natyrë që t'jem shumë sociale, të përfshijem shumë. Kam ata pak njerëz të mitë që i dua vërtetën. Ke një rreth të ngushtë. Shumë të ngushtë e kam rrethin, edhe ndoshta është pak vështirë që tingëllon keq që është e vështirë të futesh në atë rreth. Jo, nuk mendoj, po domethënë vlerësoj disa gjëra, vlerësoj sinqeritetin, vlerësoj dashurin, pastërtin në një raport të caktuar, qoftë ky edhe miqësor, kështu që po është çështje karakteriale, çështje natyre. Këtë natyrë kam, ndoshta pak e tërhequr. Jam shumë e dashur, po me ata që i kam afër. Dhe gjithmonë je mbështetur tek ta pak njerëz në karrierën tënde, në jetën tënde. Apo je përpjekur ta zgjerosh pak sa rrethin? Shiko, njerëzit e vërtet i kam shumë pak që janë pjesë e televizionit. Zakonisht i kam, domethënë pjesa më e madhe janë jashtë televizionit. Pra njerëzit që vërtet i kam pranë meje. Ndërsa ata që kanë qenë në televizion kam raporte shumë të mira me të gjithë, thuajse me të gjithë, por nuk janë, si thuash, një pjesë shumë e madhe se janë fare pjesë e rrethit me cilët unë mund të pi një kafe ose nuk e di pse. Nuk e di se jam kështu, po kështu jam. Jam e lumtur që jam kështu se ndoshta në një kuptim kur nuk je shumë i afrueshëm me njerëzit mund edhe të mbrohesh më lehtësisht se sa kur përfshihesh me të gjithë dhe televizioni faktikisht do një network të zgjeruar apo jo, sepse gjithmonë janë lidhjet, kontaktet, mënyrat televizive të çojnë drejt zgjerimit të personave, në mënyrë që të jesh sa më e përfshirë natyrisht. Networkun e kam goxha të mirë ndërtuar në këto 10 vite Gerta, madje në herën vjen për çështën se janë kaq të rrallë personazhet që unë nuk i kam intervistuar në kaq shumë vite, saqë vërtet do të them kam ndërtuar baza të mira shoqërore, le të themi, edhe kontaktesh me personazhe televiziv, me personazhe publik, edhe këtë po e vëren fakt edhe tek emisionin tani, se telefonatat edhe personazhet jam duke kujdesur vetë që ti përzgjedh, edhe po e vëre shumë në program, një pjesë shumë e madhe thonë me kënaqësi do të vinim tek ty. Dhe kjo është një arritje që unë e shoh personale dhe më gëzon. Kjo ka të bëjë, mendoj, me sjelljet e tua individuale dhe qasjen që ke patur ti gjithmonë me të tua. Po, pra, me thënë, është faktikisht ndonjëherë duhet ta bësh këtë, sepse duke qenë se jemi të dyja në të njëjtat pozita, duhet patjetër që ne të tregojmë të kujdesshëm me personat që ftojmë. Po ndonjëherë të ndodh që të ftosh persona që ti nuk do dëshiroje të ishin të intervistoheshin nga ty. Shiko, në programet e mia zakonisht kam qenë dhe se është abuzuar shumë me këtë titullin e autores, po kam qenë në një kuptim autore e programit.
Dhe kam qenun ajo që në një farë forme kam vendosur nëse dikush duhet apo jo tjetë, është i përshtatshëm për të ardhur. Por asnjëherë mbi baza subjektive. Në qoftë se programit i bën mirë një personazh, nuk kam, më duket e vogël që të merresh me inate personale duke dëmtuar një produkt të caktuar. Kështu që nuk besoj se do arrija në pikën që për shkak se kam inat nuk kemi për ta ftuar kur, ja. Edhe më ka rastisur që kam pas dhe personazhe që kam pas, ndoshta raportet ftohta, edhe prapi kam patur në program, i kam respektuar, në fund-fundit kur dikush të vjen në program, është një lloj respekti ndaj tij, kështu që duhet edhe ta kthesh respektin. Ariola, pjesa jote jashtë kamerave, unë e përmenda pak, sepse këtë dua të zbuloj më shumë. Faktikisht, ne të kemi parë që je shumë shoqe me Evin, do me thëmë, besoj është një kapitel që nuk do të shkëputet kur. Dhe vjen mirë, fakt, sepse është e vështirë të gjesh shoqëri të sinqertë asot. Ka shumë hipokrizi vërdallë edhe në herë dhe në raportet që... Jam shumë dakord, do me thëmë, por unë do të ndalesha tek një i tretë që është futur. Tek ju, që është Kledi. Kledi, bo. Kledi sa ka ndikuar për kohën që ju shpenzoni bashkë të dyja, sepse mendoj që mundet ta ketë minimizuar pak sa kohën që rinit bashkë, apo jo? Po, shiko, Kledi jeton jashtë, edhe kur vjen sigurisht për periudat gjata kohë, po kur vjen Kledi, unë tërhiqem automatikisht edhe i themi vazhdo mbaro punët e tua, me Kledin kam raporte shumë të mira, dhe sa herë që Kledi vjen e pa tjetër do takohemi, do shpenzojmë kohë edhe me njëri tjetëri bashkë me Evin dhe me Kledin, edhe unë jam shumë e lumtur që Evi është në një raport të lumtur. Edhe jam shumë e lumtur që ne vazhdojmë të gëzojmë një mendoj shoqëri shumë të sinqert me njëra tjetër. Duket, sepse unë e kam parë dhe nga afër dhe vërtet ashtu është, por nga ana tjetër do e thuaj që cako u përfole dhe për një martesë të ndën. Aman, se u bë... Nuk do martohem. Po mirë se ti nuk do rish pa martuar. Nuk do rish pa martuar, do vija jo dit apo jo. Po let vija jo dit, po s'ka ardha kohë. O më martohen Gerta o s'ka, nuk e di sepse është bërë kaq shumë e madhe kjo historia e martesës. Tashi portalet e kanë shkruar shumë këtë gjë dhe unë do doje që të tonë. Shiko, jo, nuk e diskutoj, pa tjetër që ti ke të drejtën tënde që ta pyesësh, nuk e kisha në të kuptim, por pjesa e portaleve ndonjëherë, me thënë të drejtën, më vjen keq për formën se si po manaxhohen sot edhe për atë se çfarë po promovojmë ne edhe nëpërmjet portaleve. Ka shumë pak, mendoj unë, portale të mira, cilësore që vërtetojnë lajmin. Ka shumë pak portalet mira dhe cilësore që nuk meren me histori, që nuk përbëjnë një interes të madh për publikun. Unë, sinqerisht, do t'a vlerësoja atë periudhë të parë, kur dolën portalet, diku ke, ndoshta, 7-8 vjetë për para, që lulzuan, le themi, dhe vërtet publikoheshin lajmet mira në lidhje me intervista. Duke një lloj konkurence, midis televizionit, apo... Shtypit të shkruar dhe televizionave. Gjë që tani më duket si kur është bërë ndoshta pak më si përfajsore, dhe ridiku edhe kuptushme se në fund-fundit konsum është bërë edhe kjo histori. Me gjitha të, sincerisht, do doja që më shumë të përflitesha për programet e mija edhe për aspektin profesional, cilin unë kam 10 vjetë që kontribuoj në ekrane për të bërë me ajsa unë di mirë apo keqë, se sa të përflitem për histori që nuk... Sinqerisht nuk mendoj që i interesoj dikujt. Se nuk e kam shitur në i hera të pjesë dhe më thënë që... Ka qënë një gjusëm deklarate që unë kam dhënë që mori për masa ekstreme. Okej, atërë qëfar koncepti ke për martesën? Shiko, unë mendoj që... Si e mendon vete në raport me karrierën dhe martesën? Mendoj që jam tradicionale në një kuptim, që pa tjetër pse jo, martesa do t'ishte në planet e mija, po kur të ndodhi dhe kur të vije natyrshme. Njëherë njerëzit shofë ca raporte që janë toksike, që janë raporte ku njerëzit janë të palumtur, ku mund të shesin shumë bukur në përjetet sociale, po ndërko nëse e bëm biset me ta, mund të të thonë 1001 për lidhje në tyre. Do doja që më shumë se sa e martuar apo e pa martuar, unë do doja një lidhje të shëndetshme. E kuptoj. Këtë koncept kam në lidhje me. Si e koncepton? Gjetje në një partneri. Nëse nuk e ke gjetur endë, se mund të kesh gjetur dhe e mbam të fshet. Po, dhe mundet.
Au! Edhe munde. Edhe munde. Po është aprovim. Është aprovim. Për sa i përket pjesës së partnerit, mendoj që e vështirë është të gjesh një person. Në fushën e televizionit? Nuk do ta doja. Nuk do ta doja. Okej. Se duam të zbulojmë pak sa. Gerta, okay, gerta. A mjafton që ti e lumtur, je gjindesh mirë? Mendoj që njeriu duhet të kërkoj për një person, domethënë nga aspekti i bot kuptimit të jetë ngjashëm, stilet e jetesës të jenë të ngjashme, edhe pikat e interesit të jenë të ngjashme. Se që do jemi të ndryshëm me tjetrin, nuk, kjo nuk diskutohet, po të paktën të mos jenë ndryshime aq ekstreme sa që të ketë pasaj vetëm debate. Duhet... Ke dëshirë të kesh shumë fëmijë në të ardhmen? Apo një numër të kufizuar? Me thënë drejtën, dy goca kam qef. Po nuk e di nëse... Bo, nuk e di. Nuk është, fëmija, nuk është në planet e mija momentalisht. Shpresojmë shumë. Mirë, Ariola, si të është dukur me kaq vite eksperiencë që ke në televizione, mendon se ja ke dal, ja ke arrir, si e ke menduar dhe si ke hasur në të gjitha këto pra pas skena televizive, të cilat janë gjithmonë të vështira, për ty si ka qenë? Ka patur momente ku... Unë mendoj se fillimi, kudo ku t'jesh, është i vështirë gjithmonë. Qoftë edhe në një punë të re, qoftë edhe në një eksperiencë të re, është gjithmonë i vështirë. Sa ti të kuptosh si gjërat funksionojnë, etjerë, etjerë. Po, mua më ka rezultuar i lehtë. Mua më ka rezultuar i lehtë. Më kanë ecur gjërat në mënyrë harmonike dhe kjo më ka gëzuar patjetër. Që do ketë situata të vështira, hera herës do ketë. Që do ketë mërzitje, hera herës do ketë pa diskutim. Që do ketë ndonjëherë edhe hipokrizi, mund edhe kjo të ndodhi. Po e rëndësishme është që ti kemi të japim sy të mirë edhe. Po që të kanë shkaktuar problem, të kanë bërë që të mos marrësh një projekt të caktuar, të mos jesh pjesë një emisioni të caktuar apo gjëra të tilla. Pavarësisht se sa ndoshta mund të gjendemi përballë njerëzve që mund të jenë në një kuptim fjalë njerëz të vegjël, nëse qëllimi jot është i madh dhe misioni që ke brenda mendjes tënde është i madh dhe në favor të shoqërisë, mendoj që s'ka asnjë gjë që mund të ndalë. Gjërat e vogla, domethënë edhe këto pengesa për cilat po flasim janë guriçka në rrugë, po rruga është e gjatë dhe si e përjeton mërzin, stresin, momentet e palumtura të tuat? Çfarë bën? Më pëlqen të marr kohën time. Un jam një medituese e rregullt edhe shpeshherë gjej qetësinë tek meditimi. Kur më humbet fokusi, kërkoj qetësinë time, dua një pushim nga rrethanat, se kur futesh në atë botën tënde të brendshme, edhe përmes meditimit kupton që bota e jashtme është shumë e madhe për tu mërzitur me gjërat vogla. Nuk nervozohesh? Nuk nervozohem, po kam një gjë që kur më duket sikur më bëjnë një padrejtësi, kam tonin e zërit ndoshta pak më të lartë, po është nga ajo ideja që po më bën një padrejtësi dhe këtu shpeshherë jam e keq kuptuar me njerëzit vërtet. Po jo, nuk nervozo, nuk të ndodhe ty? Njëta gjë. Këtu keq kuptoj njerëzit. Nuk kërkoj të debatoj apo të zihem, po thjesht intonacionin ndonjëherë më bën po të keq kuptosh. Ta shfaq ndryshe. E vërtet, e vërtet. Kjo, megjithatë, unë jetën time kam punuar me vite me njerëzit, kështu që tani e din edhe ndoshta edhe pa vënë re fare, mirë kuptojnë atë pjesë dhe mendoj se kjo vjen me kalimin e kohës edhe me të bërit eksperiencë bashkë me tjetrin. E kuptoj. Së fundmi i programit, Ariola, këtu në Radiotelevizionin Shqiptar, po t'jep kënaqësi, si po e përjeton? Shumë të madhe, shumë të madhe. Gerta edhe jam shumë, akoma nuk më ka ardhur e ftuar, do më vish dhe ti deri në fund të dhjetorit ku do të zgjasë projekti para fest, sepse është një projekt konceptuar deri për para festivalit, si për të rikujtuar të gjithë vlerat e këtij festivali. Po e bëj me shumë qejf, me shumë dashuri, me një ekip fantastik, për cilin vërtet jam mirënjohës, sepse kam takuar njerëz shumë të mirë në këtë televizion. Dhe mbi të gjitha jam duke shijuar vetë shumë. Dhe kur e shijoj unë shumë, imagjino se si do të përcillej pastaj edhe tek publiku dhe kjo nuk diskutohet që më gëzon se komentet që kam marrë deri tani nga publiku kanë qenë të mira. Më vjen mirë. Cilat janë synimet? Ku mendon se e ke pikën tënde kulminante? Në fushën e televizionit apo në një fushë tjetër?
Po flas për karrierën në përgjithësi. Do të pikën kulminante nuk do ta shihja, nuk do ta shihja ashtu, do të shihja, domethënë do ta quaja fitore time nëse un jam konstante dhe e qëndrueshme në ekran. Edhe për disa vite të tjera. Kështu e kam un konceptin tim, se më pëlqen profesionin, pëlqen boda e televizionit, edhe në backstage-in e vet, edhe përpara dritave më pëlqen shumë, kështu që nuk mendoj që do të jetë një dhe në këto 10 vjet paktën po më vërtetohet që nuk ka qenë një zgjedhje rastësore për të hajde se po dalim çik në televizor. Është më thellë se sa aq për mua. Ka të bëj me pasionin tënd, me dëshira dhe mendoj se e bën mirë. Mendoj që ka të bëj me atë ndjesinë e brëndshme të të ndjerit se përket. E kuptoj. Mirë, Ariola, unë të falenderoj shumë që ishe në këtë intervistë me mua. Falenderoj shumë dhe ty, Gerta. Minutat rrodhën, në fakt, kam shumë pyetje të tjera. Po do t'i bëjmë ke kafja, do që rasë unë. Kjo po, shpërndim. Shumë falenderit dhe vërtet falenderoj që më pyetje edhe për programin Parafest, sepse është një program shumë i bukur që kam kënaqësi edhe tëftoj edhe publikun që të ndjek ty, që të na ndjek çdo të diel në orën 21. Faleminderit. Miq të dashur, do të shkëputemi për pak minuta publicitet dhe do të jemi me të ftuar të tjerë.